عيد الصادات شفيع الوصات يوم الحشر والعصات أحمد محمد مصطفى بسم الله أن نزوت تطون برجك من جذبون قلت في لون أننا الله تخش دوش تطون كل باها جذبون قلت تطون تيشت Zotit në parë gjithë pun A kibet mamët nuk i rinë atë pun Për gjithë në fes Allah të thoni më dam Me këtë men gjithë pun bëhen të mam Gjithë muradeve jarin e ajë që të thon Eni me ashk, eni me zotit të thon Edhe tu i kja mun me lot Allah të thon Lëtë në bojnë e me rahmetaj padishah Në gjunahet që në i fale a i illa Me të kjenu një zoti ishi dhe nuk ka Sa do jam një që flasin shumë ka Gjithë dynja janë nuk ka kjenu në a i ka kjen E ka jene ti se ka ba Nuk ka kjenum gjinasin son as me lesh Arën shëqyrës as di as han na me felesh Gjithë një këta ka urdhënu e ka pa Me të kjenun një të gjithë grane kan pa Nja si zotit ashtë aji që s'haspi Edhe gjuma i për nuk ka asë dhe në qëri Ka kusht do që thras Allah me u gjudi gjithmon Sa do që se shofim në në sheh qka punojm Për nina do të shofim në hiret Zoti është një sem që kërkujës ja për njët Fjallën për me një të në haqët nuk ka Zotë një është hisht në kenore tak nuk ka Sa shte mundun me kalzue dirin kiamet Edhe me u shkru diti me u ba me reqep Halli unë si ka me kenum në hiret Bi gjënah qarëve që zoti baft me rahmet E ju zëtë një pandigjoni shdu me thonë Një vasijet dhe me baj që të mbon Atë vasijet kush do të dun me mamaj Por një si misku të rashpirti ti jartë Zoti e fartë në hirete dhe në dyja Ati që të me përmeni mune një dua Kusht
Dacedecinat Cătui Bailinșo, Spirinti te autoret, Lăte rahmet li Ramadanet, Lăte jacândoini Fatiha, Lillahi al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, Ihdina s-sirata al-mustaqim, s-sirata al-ladhina an'amta 'alayhim, ghayri al-maghdubi 'alayhim wa lad-dallin. Amin. Ala rasulina salawat. Allahu salli. Çelçi zoti yaratisi ademi. Forin te jesho i gaditi i alemin. Hazret i ademin melik u repon. Forin te dishen hem te gjithse që dhe i bon. Por e shejtoni nuk dishoj me i bojtot. Zoti lanet atë boni matë sahat. Prej zjermit mu më ke jeretis, unë jam ma i madhe se kitha përënis. Boni qiber me qaste gjithë belon, for të kënu, por ati fojde si ban. Kusht dhe boni si bërbedin të math të bon, por e si shejtoni një zotilën e të ban. Ve shejtoni që s'ka qenë të ati bon, hasretja demit shumë i qëra mi bon. Nurin e Muhammedit në bali i Allahon, dije kë nur është i miku të mi thonë. Masa dhe inke hazret i hava jashkoj, një disa matë nurin e i në bali të saj. Leu hazret i shiti, nurin rojven, edhe në balë të ti disa vjeqko njënej, edhe Ibrahim ke Ismailinej, fjallan jatën gjith një kani me i përmen. Gjith pejgambert një kani kërkoj, diri erdhe i zoti ke a i nur i shkoj, gjith pejgambert balë në balë i mori morë. Vojt ka e dhat, nuri gjithë moni gjithë kanor. Sa do që jemi të mushon me gjuna, shumë u zdoj që bëm shëfata i padisha. Halli orë si kome kjerën në tjetë, kjo që nuk në bëm kapull në përmet. Kusht e dorën prej zjemit me pështu ditë e natë, për mi pejgamberin të binë salavat. E salatu e salamu alejk, alejke ja sejdena, ja Resul Allah. E salatu As-salamu alaik, alaik ya Sayyidana, ya Habib Allah. As-salatu as
محبوبا بلي بريس هدف يا له ويوكوك رنجي كور بري عبد الله ادهامي لو با باكتياري تيمار ذو الدنيا فرت وفرو يا بدي توبا تمام ذاتي ذات شملا مات يقام نميت ربي الأفلي تور نيمنا Hanem rama işte düm detana Tha e ama paşki hiçme atına Porisi diyeli paşki nur çendri tefak Ne paklitim preiş fiyedol inye nur derin şiyelci dünya ya umbuş menur edene he bağıştru yedüşe Stroyni mele Erdem treba Irak ede u Gulen be Cifte cili Baytenay Nebedet ve Nyeni kule Nyeni unegu Kuprendon Njeni përmbi Kull të qa Bëshoj e nej Mire dita Aj Muhammed Mustafa U afrue Për me ardhun Në dynja Erdem meleç prej qielit Saf e saf Por e si qabën mu e shpin Ma ban të bat Edem uri shpisu qaqut Bona u Gjeneti tri yri erdhën të u Rëthë rëthë me je usolën Tu e thanë Myshdhe jepshin për Muhammed Mustafa Kyzat nisi Djali atë hyrit me than Do një nane zoti kuj nuk ja ka than Ky devlet li lumi atine Fatë bard prej vujudi Zot një për me ardhë Ashtë një zot një Ka me i thirë njerë Zit një man Kysh i po vjenë të mirë Prej të keqjes ndan Hujet e ti Ja
Me shumë këver